Çeriban Eferati nuk mund të ndalë të lotët derisa fliste për dy vëllëzrit e saj të vrarë 18 vjet më parë, të cilët janë në mesin e 116 shqiptarve, të masakruar më 2 maj të vitit 1999 në fshatin Studime të Vushtrisë. Jum konë me ta bashkë, jum do për i të klenë ashtirëskër. Së muna me vlerësu kërë që për ta. Në dhimë ty në thë. Muna me full për ta ma shumë kuqë. Familjarët e të vrarve në këtë masakrë shprehen të zhgënjur me drejtësin duke e quajtur të vënuar. 18 vite kanë kaluë edhe për ta së bo kërgjë heq, asë kanë dima, asë kanë zonë kërgjë heq, asë heq, asë, si do mëtë për familjen time. Vëllahi kërkër së denova, si interesant kërkojnë e vëllahi, për këtë parë që me ba. Në përqysh nuk është dhe vënumë se 17, 18, asa bëjbojnë, kjo masakë, kjo apë shetë qysh, Allah e në rujtë jara besë. Jam edhe betur me ndu qysh ka mujtë kjo, qysh ka ndodhë kjo. Në kujtim të kësaj masakre, pranë varezave të të vrarve, është mbajtur edhe një akademi për kujtimore, në të cilën morën pjesë disa deputet që vijen nga kjo anë dhe komandanti i FSK-s Rahman Rama. Në emër të të rënve, një fjalë rasti mbajti mjeku ligjor Arsim Gërgjaliu, i cili tha se nuk do të ndalen së kërkuar i të gjitha ata që janë zhdukur, por në të njëjtën kohë kërkoi edhe nga institucionet që të bëjnë më shumë në këtë drejtim. Në vitin 99 filloi të thotë jeta në Kosovë me mbi 13.000 të vdekur. Ne startuam me punën mbi 6.400 të zhdukur, kurse sot i kemi edhe 1.650 për të cilin nuk dim fatin e të njëjtëve. Ne dhe më tutje do të vazhdojmë të kërkojmë të njëjtët, por njëkohësisht bëj apel që në të njëjtën kohë dhe institucionet të bëjnë shumë ma shumë se sot që kanë bërë gjerë më tani. Tash së fundi, Prokuroria Speciale ka ngritur akt akuz ndaj një sërbi nga Vushtria, si i dyshuar se ka kryer krime lufte ndaj civilëve shqiptar, e në mesin e të cilve edhe të vrarve në Studime.